Beatrix, çudit shqiptarët me deklaratën për Donaldin. Bëni çka të doni, kalleni shtëpinë, unë e dua dhe pik. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Gjatë spektaklit të të martës, u diskutua nga një pjesë e banorëve vërtetësia e lidhjes së Donaldit dhe Beatrix. Kjo gjë nuk i ka pëlqyer Beatrix, e cila ka thënë se ajo beson në ndjenjat e saj dhe të Donaldit. Ajo madje bëri edhe një deklaratë fort, duke ju drejtuar banorëve me bindje të plotë për ndjenjat e saj dhe të Donaldit. Bëni ç'a të doni, kalleni shtëpinë, unë Donaldin e dua, u shpreh Beatrixa.